persona të vaksinuar, Shqipëria mund të mbrohet nga Covid në vitin 2023. Shumë larg premtimeve për mbërritjen e 1.6 milion dozave, qeveria po përpiqet ta mbulojë zvarritjen e këtij procesi. Sekreti që mbulon kontratën e Pfizer dhe dërgesat me pikatore ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë që t'i varë shpresat e vaksinat COVAX. Në mes të një krize globale, qeveria shqiptare ka përjashtuar opsionin e vaksinës ruse dhe asaj kineze. Vendet e vogla po lihen në mëshirë të fatit dhe në pritje të vaksinave që mund të dhurohen nga shtetet e fuqishme. Pikpyetje të mëdha ngrihen për fatin e vaksinimit në Shqipëri. Bota është në garë për të vaksinuar popullsin kundër koronavirusit të ri, i cili ka prekur mbi 105 milion persona dhe ka shkaktuar rreth 2.3 milion vdekje deri më sot. Dy kompanit që po prodhojnë vaksinat Pfizer dhe BioNTech kanë premtuar të prodhojnë 2 miliard doza deri në fund këtij viti. Ndërsa është ende i dyshim premtimi i AstraZeneca për të prodhuar 1.5 miliard doza deri në fund këtij viti. Moderna ka nisur prodhimin e 160 milion dozave për Bashkimin Evropian dhe 20 milion dozave në Amerikë. Pavarësisht kapaciteteve maksimale të vëna në punë me emergjencë, bota ka nevojë edhe për disa miliard doza të tjera për të siguruar imunitetin e trupës. Le të shohim të gjithë kronologjinë se si luftojnë shtetet me njëra tjetrën për të siguruar vaksinat. Shumë prej vendeve të rajonit janë pjesë e COVAX. Kjo është një aleancë e krijuar në prill 2020 nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe në të marrin pjesë 180 shtete përfshirë të gjithë anëtarët e BE-s. COVAX ka si qëllim të bashkojë kapacitetet financuese dhe prodhuese për të siguruar një sasi sa më të madhe vaksinash për t'i shpërndar ato mes vendeve anëtare të aleancës. Skema COVAX ofron dy lloje kontratash për vendet: marrëveshje paraprake për blerjen e vaksinës dhe marrëveshje opsionale për blerjen e saj. Të dyja marrëveshjet garantojnë qasje në portofolin e vaksinave të COVID-19 me çmimin që do të negocojë COVAX. I vetmi ndryshim që ka mes tyre është shuma që parapaguhet si garanci për dozat e kërkuara. Nëse një shtet do të zgjidhë marrëveshjen paraprake për sigurimin e vaksinës, do të duhet të bëjë një pagesë fillestare prej $1.6 për dozë dhe një garanci financiare prej $8.95 për dozë. Nëse marrim si shembull Shqipërinë, për 570.000 persona ose 1.140.000 doza, qeveria do të duhet të bënte një pagesë paraprake prej $1.8 milion dhe të linte si garanci financiare $10.2 milion. Por Shqipëria ka zgjedhur marrëveshjen opsionale për sigurimin e vaksinës me COVAX. Shteti duhet të paguajë paraprakisht $3.1 për dozë dhe një garanci financiare prej $0.45 për dozë. Referuar shifrave zyrtare, Shqipëria ka parapaguar $3.53 milion dhe një garanci financiare rreth $460.000. Në total, $3.99 milion. Kjo zgjedhje jep mundësinë qeverisë të zgjidh mes vaksinave kandidate që do të sigurohen nga COVAX. Por nga ana tjetër, nëse vendi ynë nuk do të blejë vaksina, atëherë shuma që ka parapaguar nuk rimbursohet. Megjithatë, ekziston një shqetësim në rritje se vaksina mund të grumbullohet nga vendet e pasura në kurisë të vendeve të varfra. Sipas një vlerësimi të Federatës Botërore dhe Shoqatave të Shëndetit Publik, 80% e dozave të vaksinave që mund të prodhohen në vitin 2021 tashmë janë rezervuar. Ato janë rezervuar për vendet me të ardhurat të larta, që kanë vetëm 20% të popullsisë së botës. Vendet e BE-s nisën shpërndarjen e vaksinave që më datë 27 dhjetor 2020. Ata nuk shpërndan asnjë dozë shteteve të Ballkanit Perëndimor për të vaksinuar ata që përballen në vijën e parë të frontit me koronavirusin. Në këtë kohë vendet si Shqipëria filluan të sigurojnë kontrata me vetë kompanitë prodhuese të vaksinave. Kështu, në fillim të vitit të ri 2021, Rama dha lajmin për kontratën e lidhur me Pfizer për blerjen e 500.000 dozave. Shqipëria
ka siguruar zyrtarisht 500,000 dozat e para të vaksinës nga kompania Pfizer. 10,750 dozat e para të kësaj kontrate do të mbrinë në Shqipëri në fillim të javës 3 të janarit. 30,250 dozat tjera do të vinë në shkurt dhe tjerat me radhë, muaj pas muaj, në bazë të planit të vaksinimit. Pasigurimi të kësaj kontrate me Pfizer, e cila u mbajtë fshet, kryeministri shqiptar nuk i kurseu kritika ndaj Bashkimit Evropian. Në një konferencë, ai u shpreh se vendet vepruan me parimin të gjithë për vete e Zoti për të gjithë. Nëse do të shikoni se si Bashkimi Evropian e ka konceptuar këtë proces, në momentin kur ka vendosur të mendoj vetëm për vetën e vet, është lënë në diskrecionin e vendeve anëtare që të ndërtojnë në rrugë bilaterale me vendet jo anëtare procese ndër veprimin për vaksinën. Të gjendur në mesin e kësaj krize globale, ku lufta për të siguruar vaksinën është kthyer në luftë të fortësh, shumë vende kanë zgjeruar tregun e kërkesës së vaksinës. Autoriteti Rregullator i Medikamenteve dhe Ushqimit të Hungarisë miratoi pak ditë më parë edhe vaksinën kundër koronavirusit të prodhuar nga Sinopharm e Kinës. Javën e kaluar, Hungaria gjithashtu u shkëput nga vendimet e Bashkimit Evropian, duke lëshuar një licencë të përkohshme për vaksinën Sputnik 5 të Rusisë. BE deklaroi se lidhja e marrëveshjes nga Hungaria jashtë kornizës së Përbashkët të Bllokut ishte e papërshtatshme, edhe pse jo ilegale. Hungaria ka rënë dakord të blej 5 milion doza të vaksinës kineze Sinopharm COVID-19. Dozat do të dorëzohen brenda 4 muajve dhe do të mundësojnë që Hungaria të vaksinojë 2.5 milion vet, rreth 1/4 e popullsisë së saj. Por, a mund të lejohet përdorimi i një produkti nëse nuk është certifikuar më parë nga FDA dhe EMA, dy agjensitë më prestigjioze që japin okein për përdorimin e medikamenteve? Ekspertët thonë po. Sipas tyre, çdo vend ka shkencëtar, grupe kërkimore dhe agjensitë veta rregullatore që i jep të drejtën të përzgjedhin mes ofertave që janë në treg. Nëse rezultatet e tyre kërkimore duken optimale, jo domosdoshmërisht, ata duhet të jenë të certifikuar nga FDA apo EMA. Megjithatë, ata duhet të parakualifikohen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Miratimi nga agjensi të tilla si FDA apo EMA jep një garanci më shumë për produktin. Pikërisht, për këtë arsye ekspertët shqiptar e konsiderojnë të kot ngurimin e qeverisë shqiptare për të hedhur syt nga Rusia Sputnik 5 apo edhe nga varianti kinez. Sipas tyre, në mjekësi dhe shëndetësi nuk ka kufijnë dhe asë nacionalizma, dhe në këto kokrize duhet të shihet me prioritet disponueshmëria e vaksinave. Kemi disa aktorë në lojë, pse të mos të shohim të dhënat e gjithëve? Dhe duhet parë edhe disponueshmëria. Pra në qoftë se Pfizer na jep një kohë shumë gjatë disponueshmëria, atëherë patjetër duhet të shohim edhe një kandidat të dytë. Në raportimet e tyre, efektiviteti i vaksinës Sputnik 5 është 91.4%. Është 100% për rastet e rënda. Pra flitet për një efektivitet shumë të lartë. Është diçka që ja vlen ta hulumtosh. Kemi edhe vaksina kineze, kemi edhe të tjera, pra duhen të shihen të gjithë kandidatët e mundshëm. Gjorgjina Kulilito, një ndër anëtarët e komitetit të ekspertëve, këmbgul që strategjia e qeverisë për të besuar vetëm vaksinat e miratuara nga EMA apo FDA është ajo e duhur. Të gjitha vaksinat të cilat janë të aprovuara nga EMA dhe FDA-ja janë në listën e negociatave të Shqipërisë, qoftë direkt me kompanitë, qoftë nëpërmjet mekanizmit COVAX. Sputnik 5 i raportoi të dhënat e saj më herët në fillim të shkurtit, të cilat u publikuan në prestigjiozën Lancet. Duke u përpjekur të mos i lidhin hijet e dyshimeve me vendin e prodhimit të vaksinës, por të fokusohen tek cilësia, ekspertët shpjegojnë se vaksina ruse ka ndjekur të njëjtën procedurë si edhe vaksinat e tjera që tashmë janë në përdorim. Sipas ekspertëve, certifikimi nga Agjencia Evropiane e Barnave apo ajo amerikane
është një procedurë burokratike që bëhet vetëm me kërkesën e prodhuesit. Duke qenë se Rusia apo Kina nuk janë vende anëtare të BE-s, atyre nuk ju intereson shumë kjo certifikat. Vetë Sputnik ka raportuar dënat e sigurisë për faza e parë dhe e dytë klinike që më 26 shtator dhe tani është në fazë të tretë klinike që pritet të mbarojë diku rreth majit, por kujtoj që dhe Pfizer priste ta mbaronte diku 2 vjet më pas, por doli më herët. Pra me dëna paraprake doli dhe Pfizerin treg. Në këto kushte, kur skema e solidaritetit në Bashkimin Evropian dështoi, ekspertët nuk bien dakord me strategjinë që po ndjek qeveria shqiptare për të siguruar elementin jetëshpëtues. Sipas tyre, Shqipëria duhet patjetër të lëvizë në të gjitha drejtimet dhe të shikojë si opsione të mundshme të gjitha vaksinat. Dhe raste të tilla suksesi nuk mungojnë. Në rajonin ton, Serbia është kampion për sigurimin e vaksinës, pasi ka lëvizur që nga Pfizer e Sputnik 5 e deri te Kinezia e Sinopharm. Duke qenë se nga Bashkimi Evropian nuk po vjen ajo që ishte premtuar apo shpresuar, atëherë ti duhet lëvizësh, sepse jemi një moment krize, po ju jap një shembull tjetër pastaj që nuk është BE, ju e dini fare mirë që tashmë Serbia është vendi i dytë në Europë për numrin e përqindjes popullatës së vaksinuar tashmë. Ka më shumë shqiptar në luginë e Preshevës të vaksinuar me Pfizerin për shkak serbe sesa shqiptar në Republikën e Shqipërisë. Shtetet mund të lëvizin më vete momentin që bloku nuk funksionoi. Në momentin që ato do aprovohen, besoj nga këto agjenci përkatëse, sepse nuk është vetëm të marrin vaksina, por do të jenë vaksina të sigurta dhe efektive. Besoj që në atë moment do fillojë negocimi, duhet ta kuptojmë që të gjithë dimë që është negocim i vështirë, sepse të gjithë duan. Edhe ai solidariteti në fakt që duhet ishte midis vendeve nuk është kaq i dukshëm në këtë periudhë. Krejt ndryshe, nga nisja e bukur e fushatës së vaksinimit anti-Covid, blerja dhe sigurimi i saj rrezikon të kthehet në një garë vdekjeprurëse mes vendeve. Vendet më të fuqishme politikisht dhe ekonomikisht kanë bllokuar stoqet e tyre vaksinash, duke i ruajtur për vete. Ndërkohë, vendet e vogla janë lënë në mëshirën e fatit. Ndonë se një pjesë e konsiderueshme e fqinjve tanë në rajon e kanë zjeruar artën e marrëveshjeve për të siguruar vaksinën. Antarja e Komitetit të Imunizimit pranon se Shqipëria mund të lëviz nga ky qëndrim vetëm nëse situata bëhet emergjente. Nëse do të kondicionohem nga situata të tilla që cilat do kemi nevoja emergjente, aktualisht unë si specialiste, si eksperte, nuk kam gjë kundër dhe vaksinave të tjera, por të jenë të aprovuara dhe të shifet mundësia si pas kërkesave, sepse aktualisht për shumë AstraZeneca-n është bërë dhe pagesa para prake, që nuk mundet ne tani të shpërdorojmë fonde në drejtime të ndryshme pa patur një rezultat të qartë përfundimtar. Nuk është pse të shikojmë nacionalitetin e vaksinës, ne të shohim efikasitetin në radhë pak. Rajoni Ballkanit Perëndimor renditet ndër vendet e fundit për sigurimin e vaksinës. Kosovë, zyra e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, tha se vaksina nuk do të mbërrij deri në pranverën e vitit 2021. Edhe Kosova ka paguar kaparin për COVAX dhe është në pritje. Ndërkohë që Shqipëria do të ndihmojë me vaksina Kosovën për mjekët që punojnë në spitalet COVID. Maqedonia e Veriut pret që vaksina të mbërrijë nga COVAX. Ajo ka porositur rreth 400.000 vaksina, ndërsa është duke negociuar me Pfizer për 400.000 doza të tjera. Shpresat janë edhe në një marrëveshje me Greqinë për të furnizuar me vaksinat kundër Covid. E ngecur në premtime, edhe Maqedonia e Veriut po ndjek së fundmi një politik hapjeje. Javën që kaloi, Ministria e Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut nënshkroi marrëveshjen me kompaninë kineze Sinopharm. 200.000 dozat e para pritet që të vinë gjatë muajit shkurt. Edhe shpresat e Malit Zi janë te COVAX. Qeveria malazeze ka porositur 248.000 doza të vaksinës, të mjaftueshme për 20% të popullsisë. Bosnia Hercegovina ka porositur mbi 1 milion doza të vaksinave në platformën e COVAX. Përveç tyre, ka porositur edhe një sasi tjetër nga Rusia për vaksinën Sputnik 5, që pritet të mbërrijë në muajin shkurt. Serbia ka kthyer syt nga Kina për vaksinat e saj, duke thënë se ka pak shpresa për të marrë furnizime nga Bashkimi Evropian. Fal Kinës dhe rreth 1 milion dozave të vaksinës Sinopharm,
Programi i vaksinimit në Serbi po merr ritëm. Turqia ka marrë vaksinat e para nga Kina. Qeveria turke ka porositur 50 milion doza nga kompania kineze CoronaVac, por paketa e parë do të jetë prej 3 milion dozash. Në aspektin global, shpërndarja e vaksinave ruse dhe kineze ka shkaktuar polemika. Asnjëra nuk është miratuar ende nga entet rregullatore në SBA dhe Bashkimin Evropian. Por kjo nuk i ka penguar të vijojnë të përhapen. Së bashku me Bielorusin, Hungaria dhe Serbia janë dy vende të tjera evropiane që kanë nënshkruar marrëveshje për blerjen e vaksinës ruse. Amerika e Jugut është një tjetër treg që synohet nga Sputnik 5. Argentina ka porositur miliona doza, ndërsa Brazili po mendon të bëjë të njëjtën gjë. Në lindjen e mesme, Emiratet e Bashkuara Arabe autorizuan kote fundit përdorimin e vaksinës ruse. I konsideruar si viti vendimtar në luftën ndaj COVID-19, në fakt realiteti disponueshmërisë të vaksinave është shumë larg pritshmërive, duke ngadalësuar ndjeshëm luftën ndaj armikut që ka gjunjëzuar botën. Nga 40.000 doza që priteshin të vinin përgjatë muajit janar dhe shkurt, Shqipëria duhet kënaqet vetëm me 9.000 dozat e mbërritura. Dhe për më shumë, kjo nuk është një surprizë dhe duhet të përgatitemi për një betejë të gjatë të vështirë. Sigurisht 1.4 milion doza vaksine mund të merren në një moment caktuar. Momenti që ne flasim, unë besoj është e pamundur duke parë që shumë shtete të fuqishme vuajnë nga aksesi nga vaksinat. Të dhëna paraprake të The Economist tregon që Shqipëria mund të ketë akses në vaksinat në nivel të mjaftueshëm vetëm në fund të 2021-shit, fillim të 2022-shit. Dhe sigurisht duke parë trendet aktuale, unë besoj që kjo është diçka reale për vendin tonë. Duhet përgatitemi për një betejë që zgjat në kohë dhe nga ana tjetër shikojmë mënyra të tjera alternative se si ne mund të menaxhojmë situatën pa limituar jetën ekonomike, jetën sociale në mënyrë ekstreme. Ndryshe nga premtimi dhe pritshmëritë e qeverisë shqiptare se në janar do të mbërrinin 10.750 dozat e para. Në fakt, nëpërmjet një kontrate krejt të paqartë dhe të debatueshme, në mes janari u futën kontraband vetëm 975 doza. Pa ju nënshtruar një procesi të rregullt zhdoganimi, pa një kontratë publike dhe pa vlerë çmimi, kjo ngarkesë sekrete shtoi mjegullnajën rreth një procesi që duhet ishte krejtësisht transparent. Por, me paqartësi, është shoqëruar edhe administrimi ngarkesës së dytë vaksinave Pfizer. Duke analizuar mënyrën se si kjo kompani transporton vaksinat, 39 flakon mund mos kenë ardhur me kutim frigoriferike, që u patë zbriste nga avioni, por në tjetër mënyrë. Duke ju referuar të dhënave të bëra publike nga vetë Pfizer-BioNTech, njësia bazë e transportit të vaksinave është paketa ose kutia prej kartoni, e cila mban 195 flakone vaksinash. Kjo sasi është përllogaritur të vaksinojë 975 persona ose 5 persona për çdo flakon. Me qëllim që të mundësohet transporti i sigurt, kompania Pfizer ka ndërtuar një kuti plastike termike, të afteruaj temperaturën -80 gradë Celsius. Kjo kuti plastike mund të mbajë nga 1 deri në 5 kuti kartoni, të ngjashme me atë që erdhi edhe në vendin tonë, të cilat kanë në brendësitë të tyre një sasi prej 195, 390, 585, 780 ose 975 flakon. Shifra e parë prej 975 dozash e mbërritur në janar nuk le vend për dyshime. Duhet këtë ardhur një karton brenda një kutije plastike dhe ai korespondon 195 flakonve të mjaftueshëm për të vaksinuar 975 persona. Ndërkohë, shifra prej 1170 dozash e mbërritur në fillim të shkurtit është e çuditshme, sepse përkon me një kuti kartoni që përmban 195 flakon dhe 39 flakonve që duhet kenë ardhur të hapur. Procesi vaksinimit anti-Covid në vendin tonë nisi zyrtarisht më 11 janar. Të parat që ju nënshtruan ishin mjekët dhe personeli ndihmës i vijës së parë.
Pra, ata që punojnë drejt për së drejti me pacientët COVID. Me shpresën që gjatë muajit shkurt, të mbërrin edhe 30.250 dozat e premtuara nga Pfizer, duke filluar që nga 2 shkurti, mjekët ju nënshtruan raundit të dytë të vaksinimit. Top Story e ndoj që nga afër procesin e vaksinimit që po kryhet në ambjendet e stadiumit Air Albania. Mjek, infermier apo dhe personel ndihmës të vijës së parë, janë nënshtruar sipas një grafiku të caktuar procesit të vaksinimit anti-Covid. Gjatë ditës që Top Story filmoi këtë proces, në listë ishin 80 persona për të vaksinuar, të gjithë personel shëndetësor. Shumica po marrin dozën e dytë vaksinës, e ndërsa një pjesë tjetër po marrin dozën e parë anti-Covid. Pa zhurmë, por optimist bluzat e bardha, fillimisht i nënshtrohen procesit të regjistrimit. Të ndarë si pas shërbimeve apo spitaleve ku ofrojnë ndihmën e tyre, më pas i nënshtrohen procesit të vaksinimit. Në rregulla strikte për të zbatuar, çdo flakon përmban dozat mjaftueshme për të vaksinuar 5 persona. Dy javë pasi mori dozën e parë të vaksinës, çuditërisht, mjeku i njohur infeksionist për lumë pipero rezultoi pozitiv ndaj SARS-CoV-2. Në një rrëfim për Top Story, ai e konsideron si betejën më të vështirë për balljen me COVID-19. Mjeku Pipero është i vetmi rast i infektuar në vendin tonë pasi ka bërë dozën e parë të vaksinës anti-COVID. Ishte një, ndoshta një nga betejat më të vështira, do të thosha, të jetës time. Pikërisht për atë pyetjen që gjithmonë lind, po sikur të ndodhi kjo, po aq më tepër që kjo sëmundje ka ende shumë të panjohur. Sëmundjen e kalova në kushte shtëpie, me mjekime të cilat mund të përdoren apo mund të aplikohen në kushte shtëpie, me ndihmën e infermierëve natyrisht, sepse një pjesë trajtimit ishte me injeksione, veçanërisht atë që në gjuhën popullore quhet hollus i gjakut apo antikoagulantët. Megjithëse kaloi një formë të lehtë deri në mesatare të sëmundjes dhe simptoma më e rëndë ishte prekja deri në 35% e mushkërisë, ai rrëfen se sfida e vërtet dhe më e vështirë ishte përballja me ankthin, për të cilin ka marrë terapi specifike. Nuk është e lehtë të gjesh sekretin e luftimit të ankthit. Unë personalisht nuk e gjeta. Pata një javë, ju thash, edhe ankth, edhe pajumësi. Përgjithsisht neve ju rekomandojmë qetësues të gjithë pacientëve, edhe vetësime i rekomandova dhe kolegët më rekomanduan. Është e domosdoshme që pajumësin dhe ankthin ta mjekojmë. Pra nuk duhet kemi frikë ta mjekojmë, sepse është e domosdoshme që gjatë kësaj periudhe të flesh sa më gjatë, gjumi të jetë mundësisht sa më i qetë dhe ankthin duhet ta mjekojmë. Ankthin nuk kikën me fjalë, ankthi duhet mjekuar. Për të, sëmundja ju shfaq në një moment krejt të papritur, por e konsideron veten me fat që kishte bërë dozën e parë të vaksinës, e cila kishte nisur prodhimin e antitrupave. Ndërsa aktualisht është në pritje të marrë dozën e dytë të vaksinës. Natyrisht që isha shumë i surprizuar sepse kishin kaluar më shumë se pothuajse një vit nga fillimi i pandemisë, isha me fat që isha i pa infektuar dhe arrita të vaksinohem dhe pikërisht 2 javë mbas vaksinimit unë rezultova pozitiv me COVID-19. Besoj fal saj e kalova dhe me letë sëmundje, sepse kishte filluar prodhimi i antitrupave të cilat iniciohen apo stimulohen nga aplikimi i vaksinës edhe pse ishte doza parë. 21 ditë pas ju i infektua, djeveshi për erë të parë bluzën e bardhë për të rikthyer sërish në pavion, rikthimi i cili do të jetë i plot vetëm javës që vjen. Por rikthimi për të nuk ishte as pak i këndshëm, referuar shifrave të larta të infektuarve dhe të shtruarve, përfshirë këtu edhe rastet fatale me stërimve. Spitalet COVID përshkojnë drejt ezaurimit të kapaciteteve, ndërsa Ministria e Shëndetësisë aktivizoi dje skenarin e parë, duke përfshirë edhe spitalet rajonale në trajtimin e COVID. Moshat e reja kanë filluar të përgjigjen më keq në aspektin në thonjza më keq, sepse bëjnë përgjigje hiperimune, nga që janë më imunë, më të fuqishëm, bëjnë përgjigje hiperimune dhe studimet e fundit akuzojnë pikërisht
këto antitrupat ose antikorpet hiperimune apo që janë që mundësojnë që organizmi të bëjë si thua një lloj sëmundje autoimune në vetvete dhe të përgjigjet më egër, dhe kjo është më tipike në moshat e reja. Dhe shpresoj fort që fundi i prillit na gjejmë numër shumë të kufizuar infektimesh. Sipas Piperos, shpresat janë tek vaksinimi dhe imuniteti natyror, që sipas tij do të na çojë drejt fundit të pandemisë. Por për këtë duhet të presim fundin e 2021-shit. Pas kësaj betaje personale, ai ka një këshill për të gjithë ata që infektohen nga COVID. Ajo që i këshilloj është të mos kalojnë nga një mjek tek tjetri, pra sepse nuk është një lloj, është tjetër gjë ta fillosh dhe ta ndjekësh një sëmundje nga fillimi dhe tjetër gjë ta fillosh me dikë, ta vazhdosh me dikë tjetër, ta vazhdosh me dikë tjetër, kështu nuk përfitojnë përkundërzi humbasin. Korab Gjana, infermier në QSUT, rrëfen se ndihet shumë e fat që u nënshtrua edhe dozës së dytë të vaksinimit. Rrugën drejt imunizimit, ai e shikon si dritë në fund të tunelit dhe që e bën të ndihet më i sigurt, teksa u shërben pacientëve në vijën e parë të zjarrit. Sa po më erdhi e konfirmimi për të bërë dozën e vaksinës, u ndjeva shumë mirë dhe në atë moment shikova një dritë jeshile që realisht po dalim nga ky kolaps që ka pushtuar gjithë vendin. Ndjem shumë më i sliruar dhe ndjem më i sigurt, por kjo nuk do të thotë që punoj akoma me të njëjtat kushte, nuk do të thotë që do punoj me paveshje. Por duhet shumë kohë që ta çlirohemi nga gjithë kjo situatë, që të gjithë personeli ose të gjithë pacientët ta shikojnë ndryshe njëri tjetrin dhe më të sigurt nga ana shëndetësore dhe mos rrezikojmë që të infektohemi apo të reinfektohemi sërish. Duke ju referuar tre skenareve që ka bërë publike vetë qeveria shqiptare, por edhe duke parë ritmet e mërritjes së vaksinave në vendin tonë, ekspertët nuk janë as pak optimistë për kohën kur Shqipëria do të mund të çlirohet nga kufizimet e diktuara nga Covid. Kur të jetë vaksinuar të paktën 70% e popullatës, atëherë mund të jemi drejt fundit. Deri në atë moment aty, jo. Kështu që kur do ndodhë kjo për Shqipërinë, fatkeqësisht ju i keni parë projeksionet dhe deklaratat zyrtare që është shumë vonë, pra skenaret janë nga 14, 18 dhe 24 muaj. Pra nuk flitet për 2021-shin, nuk flitet për nga 2022-shi e mbrapa. Fatkeqësisht, kjo është arsye pse ne duhet shohim shumë skenar dhe duhet marrim parasysh që ka shumë aktor loja, nuk ka arsye që ne të shkojmë me një aktor të vetë. Por pavarësisht optimizmit për zhbllokimin e procesit prodhimit të vaksinës, ekspertët mendojnë se ky nuk është momenti për të menduar për kostot financiare, por se si të dalim sa më parë nga ky kolaps. Ata i sugjerojnë qeverisë shqiptare dy alternativa. Së pari, të ndiqet strategjia e Izraelit dhe të blihen vaksinat qoftë edhe me kosto më të lartë, dhe e dyta, në këtë situatë emergjente, të përjashtojnë nga vaksinimi ata që e kanë kaluar. Dhe për ekspertët, kjo shifër shkon mbi 35% e popullatës. Izraeli është kthyer në modelin botëror të vaksinimit. Që në pranverë të vitit 2020, kur pandemia sapo kishte trokitur në derë, Izraeli nisi një fushatë agresive për sigurimin e vaksinës, duke i blerë edhe më shtrenjt. Aktualisht, rreth 50% izraelit kanë marrë dozën e parë të vaksinës dhe 20% të tjerë kanë marrë edhe dozën e dytë. Së bashku me mbylljen totale që aplikoi për herë të tretë në fillim të këtij viti, kurba e shifrave të infektimeve në Izrael ka pësuar rënje të ndjeshme. Izraeli synon të jetë vendi parë që do të dalë nga pandemia e koronavirusit. Rekomandimi do ishte që ne mund t'i blenim dhe më shumë shtrojnë se sa janë vaksinat. Mjafton që ne të vaksinoni sa më shpejt popullatën, sepse edhe sikur të harxhojmë më shumë para çlirimi i ekonomisë, edhe fillimi i aktivitetit ekonomik në Shqipërinë, ato para që harxhojmë për vaksinat, janë qesharake para atyre parave që mund të hynë në arkat e shtetit, në xhepet e familjeve shqiptare, nëse hapet i plot aktivitet ekonomik. Imunologu Gens Sulçebe është njëri ndër autorët e studimit realizuar nga Akademia e Shkencave për nivelin e seroprevalencës së antitrupave të COVID-19 në popullatën e Tiranës. Sipas këtij studimi, i cili përzgjodhi rastësisht subjektet e përfshira në fund të mbylljes, përkon me muajin qershor dhe deri në fund të dhjetorit. Shifrat e atyre që kishin prezencë të antitrupave u gjashtëfishuan. Megjithatë, autorët tërheqin vëmendjen se jemi ende larg imunitetit të tufës,
sidomos tani që janë shfaqur variante të reja virale që ndryshojnë nga pikpamja e strukturës në variantin tradicional. Në fund të qershorit ne patëm një përqindje që ishte 7.5%, ndërsa në fund të dhjetorit kjo përqindje shkoi në 48.2%. Pra kemi rreth 6.5 herë rritje të seroprevalencës, pra të shtirjes e infekcionit. Por, kjo është për Tiranën. Si pas logaritive tona epidemiologike, për Shqiprin, fakt përqindja e prekjes është me ullët. Nuk kalon në 25%. Sulqebe shpjegon se realizimi këti studimi nuk është vetëm një kërshëri shkencore, por të dhënat e studimit duhet të shërbejnë edhe për të bërë një strategji për numrin e vaksinave që do të na duhen. Në kushtet kur pra numri i vaksinave është i kufizuar, është një politikë më e arsyeshme që në radhë të parë të vaksinohen ato individ që nuk e kanë kaluar infeksionin dhe nuk kanë antitrupa. Dhe ato që e kanë kaluar infeksionin dhe ose kanë antitrupa të lehen në një moment të dytë të fundit, në mënyrë që të kemi një mbulim vaksinal, një imunizim sa më të lartë dhe më të shtrirë të gjithë popullatës. Por cili nga tre skenarët e prezantuar nga qeveria ka më shumë gjasa të ndodhë në vendin tonë? Ekspertët janë të ndarë edhe në këtë pikë. Ka nga ta që mendojnë se ky do t'jetë skenar nga shteti në shtet, dhe sa më burokratik t'jetë një shtet, aq më i ngadalt do t'jetë procesi vaksinimit të popullatës. Shembujt janë nga më të ndryshmit. Britania e Madhe nuk priti që vaksina të miratohej nga EMA, dhe aktualisht ka vaksinuar rreth 15% të popullatës, me një rekord prej 500.000 vaksinimesh në ditë. Nga ana tjetër, Italia po tregohet me ngathët, dhe këtu ka ngjesur procesi vaksinimit. Shtete më të fuqishme financiarisht, më të forta politikisht për të lobuar, që zbusin burokracitë tyre të instaluara tashmë prej dekadash, hecin më shpejt. Dhe rruga për të hecur është rruga e Izraelit. Pra, të injektosh me vaksinë shumë shpejt një përqindje shumë të rëndësishme, pra në mënyrë intensive, jo ta zvarrisësh në kohë, sepse ndërkohë që dikush vaksinohet, dikush tjetër ndolë që apo i del efekti vaksinimit, që ose ne këtë gjë e zgjasim shumë muaj apo vite. Ky është fillimi i vështirë, por në muajt që vijojnë, në mars-prill do ketë një akselerim të vaksinimit, që unë mendoj se do rritet në mënyrë progresive, në mënyrë që brenda verës, dhe ndoftë edhe më shpejt, arrim një imunizim sa më të gjerë të popullatës. Kur procesi vaksinimit është kthyer në mollë sheri edhe mes aleancave geopolitike, ekspertët japin fund iluzionit se për të mbrojtur nga virusi, popullatës i mjafton vetëm imuniteti natyror. Sipas tyre, nëse nuk do të kishte vaksina, kostot financiare dhe ato në jetë humbura do të ishin shumë më të larta. Si të gjithë epidemitë të tjera, në një moment caktuar krijohet imuniteti natyror. Problemi është që ky imuniteti natyror ka kosto. Kosto ekonomike, kosto shëndetësore dhe kosto jetësh. Gripi spanjoll 1918 zgjati 3 vjet deri sa u fitoi imuniteti tufës dhe u shoqërua me 50 milionë të vdekur. Covidi që ndoshta mund të jetë edhe më rënd si patologji në disa raste sa gripi spanjoll, natyrisht koha ka kalu, po kemi rreth 1 vit, janë rreth 100 milionë të prekur dhe 2 milionë që kanë humbur jetën. Rrugë tjetër përveç imunitetit të krijuar nga vaksinës nuk ka. Imuniteti natyror do të duhet disa vite, 2-3 vjet pak, ndërsa nëpërmjet vaksinës ne mund të arrijmë për disa muaj, ndofta para vjeshtës dhe para stinës së ftohtë të ardhshme. Në kohën kur bota po përballet me emergjencën e sigurimit të vaksinës, virusi ka pësuar deri më tani disa ndryshime të nevojshme, duke vënë në pikë pyetje efikasitetin e vaksinave. Viruset janë pranuar se janë futur edhe në vendin tonë, por ekspertët nuk janë skeptik. Ndërsa shpjegojnë se si vepron secila prej tyre, ekspertët mendojnë se shumë shpejt vaksina do t'i nënshtrojë një zhvillim të ri, duke dalë në treg ajo polivalente. Ndaj variantit të Afrikës së Jugut kanë një efikasitet të ulët. Shkon në 50-55%. Pra ka një ulje të efikasitetit, por janë akoma efikase. Dhe këto kompani po mendojnë që në të ardhmen të fusin dhe vaksina bivalente, që kodon për molekulën pikrisht
spike e ndryshuar të variantit të Afrikës Jugut, edhe që ka mundësi, duke qenë variant që i shpëton vaksinës, ka mundësi që edhe këtë bëhet një variant i përhapur dhe ndoftë edhe të dominoj në krahasim me variantet e deri tanishme. Teksa bota po përballet me epidemin e shekullit dhe sfidën e sigurimit të vaksinës anti-Covid, qindra teori konspirative kanë gjetur teren. Fillimisht, dyshimet ishin për mënyrën se si u shfaq kjo epidemi. Më pas, këto teori u spostuan te vaksina. Sipas një studimi të fundit, shqiptarët janë të dytët në Ballkanin Perëndimor që besojnë teoritë konspirative. Kjo i bën ata që të friksohen nga vaksinimi. Nuk kam besim. Gjerat ajduqe, më mini vdekur me ndersa janë të vua shkot. Unë duke dim, po, për desa ka dalë për gjithë, në dhe për ne ekshtë më është. Pri kjo si vaksinat e tjera, po nga që doli lajmi për këto alergjikët që ka pas probleme dhe kam frikë. Ja, nuk e kam kaluar Covidin, po nuk kam besim. Do t'a bëjmë, po si. Ashtu si qasht e nigëm kjo sëmune, kjo virus që ka ardhë, ashtu edhe gjithë popullin bot, ashtë prap enigmatik. Po ne jemi optimistë se ashtu jeta me pesimizëm nuk kalohet. Duhet të japim vetes kurajos, mos maj menjen ke e keqja, të jemi optimist, të besojmë, po dhe duhet të mbrojmë. Zoti ma. Dhe unë e kam kaluar, kështu që mendoj mos ta bëj, se mendoj që të kem antitrupa, nëse bëhet e detyrueshme, është e detyrueshme dhe s'kemi ç'bëj. Me qef jo. Këtë jemi dy mendje kam. Po sa ta bëjmë? Do ta bëj atje ku jetoj. Izrael. Qofsa ty janë bërë më shumë se 3 milion vaksina, vetëm e para dhe gjithsej 5 milion e sa, tregon se është e domosdoshme. Prandaj këtë ju a rekomandoj dhe shqiptarve, që ta bëjnë sa më shpejt, dhe inshallah do vi sa më shpejt. Do ta bëjmë, pasi shikoa që është e nevojshme. Pa tjetër. Jo, s'kemi dyshime. Kur pa e bëj gjithë bota, do ta bëjmë edhe ne. Jo. S'kene besim. Po, e bëjmë, po ta dim se që ka jo vaksina. Po nëse kjo do bëhet në mas, pa tjetër që do e bëjmë vaksinën. Sepse dhe do pa isim e një pasaport vaksina, po jo? Që do kemi edhe letësira, ndoshta. Qo se do ishe një zjedhje, lirë jo. Pa tjetër. Se besoj, nuk më duke dhe ashtë sigur. Vetëm po na detyrua, që t'jemi detyruar për dalë, po. Nuk i besoj, me dëshirë jo. Është një vaksin të cilës nuk i ka dalë akoma rezultate. Andaj se kam besoj. S'kemi dyshime, sepse ato janë certifikuar nga organizata të sigurta, besoj. Frika nga vaksina anti-Covid lidhet më së shumti me faktin se për herë të parë, vaksinat nuk janë zhvilluar në mënyrë tradicionale, por konsiderohen terapi gjenetike. Skeptikët pretendojnë se në këtë mënyrë, kjo vaksin mund lërë gjurmë biologjike dhe mund të ndërhyjë në ADN-n tonë. Por ekspertët e hedhin krejtësisht poshtë këtë teori. Sipas tyre, kjo metodë re lidhet vetëm me kohën e shkurtër në dispozicion për të luftuar krizën shëndetësore që ka kolapsuar botën dhe nuk lë gjurmë biologjike në organizëm. Absolutisht mund të quhet terapi gjenike për arsye se qoftë adenovirusi që përmban pjesë të ADN-s që kodon për virusin, qoftë dhe RNA-ja, mesagjere që jepen nga kjo vaksinë, këto platforma vaksinash, këto ngelen në citoplazmën e qelizës të organizmit ku ne e injektojmë, në muskullin deltoid të në krah. Ngelen aty për 2-3 ditë maksimumi, pastaj zhduken, dekompozohen dhe nuk shkojnë fare në përthamë, nuk kanë lidhje fare me kodin gjenetik të qelizave tona. Prandaj nuk është terapi gjenike, është një mënyrë më efikase për të futur si thuash, proteinën ndaj cilit ne duam të krijojmë antitrupa. Situata që po kalon aktualisht njerëzimi është eksperimenti më i madh shkencor dhe vetëm pasi të përfundojë faza e katërt, që është faza klinike në të cilën ndodhemi aktualisht, pra vaksinimi masiv i popullatës, do të mund të flitet për efektet e vaksinës dhe sigurinë që ajo ofron. Si çdo gjë e re, ka tre faza që i dim, ka një fazë katërt që ka nisur, ndoshta Izraeli është rast unik sepse ka një përqindje shumë të madhe njerëzish që tashmë janë vaksinuar me një prej këtyre vaksinave, dhe në fazë katërt klinike shihen dhe efikasia dhe siguria. Në momentin që
aksesit e vaksinave është limituar dhe aksesi i vaksinave do bëhet i mundur në një kohë më të largët se sa vendet e tjera europiane, ka fatin e keq, domthonjë që do i marrë vaksinat me vonesë, por fatin e mirë që mund të shkojë se çfarë ndodh në botë për të parë nëse mund të ketë efekte anësore afatgjata që mund të jenë shqetësuese. Të gjitha vaksinat që janë hedhur në qarkullim, ndryshe nga procedurat standarde me 5 faza, kanë kaluar vetëm 3 faza. Aktualisht, ata janë në fazën e 4-të, atë klinike ku do të shihet më konkretisht edhe efektshmëria dhe siguria e secilës prej tyre. Nëse do të ishin ndjekur rregullat e lojës, secila prej tyre do të duhet të ndiqte së paku për një periudhë 2 vjeçare të gjithë pacientët për të dhënë garancitë e duhura. Në mes të kësaj krize globale shëndetësore, kompanitë farmaceutike janë hedhur në garë për të prodhuar vaksinën që do të shpëtojë botën nga COVID-19. Referuar faqe zyrtare të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që nga dhjetori vitit 2020 janë mbi 200 kandidat vaksina anti-COVID që po zhvillohen. Nga këto, të paktën 52 vaksina kandidate janë në prova njerëzore. Por pak pas fillimit të vaksinimit në BE, ky proces po shoqërohet me skepticizëm. Kjo për faktin se po diskutohet vendosja rregullave që bëjnë vaksinën të detyrueshme. Vendet anëtare të BE-s kanë nisur diskutimin për të dhënë më shumë të drejta të vaksinuarve, që do thotë kanë mundësi lëvizje nga një vend në tjetrin, të mund të dalin lirshëm nëpër lokale, të udhtojnë apo të takojnë familjar, miqë të afërm. Të gjithë të vaksinuarit do të pajisen me ato që konsiderohet pasaporta e gjelbër, të drejta këto që të pavaksinuarit nuk do të mund t'i kenë. Konkretisht, qeveria daneze deklaroi se është duke përgatitur një certifikat digjitale për koronavirusin, përmes të cilit mund të dëshmohet vaksinimi. Suedia fqinje po ndjek të njëjtat plane dhe deklaroi konceptimin e një certifikate vaksinimi si e vetmja dritë në fund të tunelit. Edhe Shqipëria e ka bërë gati pasaportën e gjelbërt dhe po krijon regjistrin vaksinal. Në portalin e Albania është publikuar tashmë formati pasaportës së vaksinimit COVID-19. Ky shërbim elektronik vlen për të gjithë personat të cilët kanë kryer të dy dozat e vaksinës. Përmes një mesazhi në numrin e telefonit, ata njoftohen se kur do të jetë gati pasaporta për të shkarkuar nga portali i Albania. Kjo pasaportë përmban emrin e vaksinës, kodin e saj, datat kur janë aplikuar të dy dozat dhe generalitetet e personit të vaksinuar. Ne kryem dozën e dytë të vaksinës, pas gjysëmore na erdhi mesazhi nga i Albania që tashmë ekzistoni në regjistrin e të vaksinuar. Edhe unë e testova, se tash mos ishte ndonjë mesazh jo normal që nuk hape ose, doli mesazhi me kodin, do më thënë që testohet në çdo, me atë logo që testohet në çdo vend, dhe me markën e vaksinës Pfizer-BioNTech, datat e aplikimit, të dhënat personale të mia, pra doli një pasaport vaksinimi që mund të aplikohet kurdo që mua mund të më duhet dhe mund të më kërkohet sipas situatës. Korab Gjana ka tashmë në xhep krahas pasaportës biometrike dhe certifikatën e vaksinimit. Ai nuk e fshi entuziazmin që jep pasja e kësaj pasaporte të re dhe mezi pret që të përfundoj pandemia e të nisë udhëtimet. Realisht përmendoja një udhëtim pasi në vendet të afër, por duke qenë se kam shumë punë, nuk kam çfarë në planet e mia që të bëj udhëtime, por shumë shpejt besoj që të po çliruam nga gjithë kjo punë, mendoj që do lëviz. Do e provoj pasaportën. Ideja që krah pasaportës biometrike do të duhet edhe ajo e vaksinimit për të udhëtuar, nuk është mirë pritur nga të gjithë. Nuk janë të paktë ata që mendojnë se pavarësisht se vaksina është me zgjedhje, kjo pasaport do e shëndronte në të detyrueshme, duke shkelur të drejtën e lirisë së lëvizjes. Edhe ekspertët në vendin ton pranojnë se ka hipoteza për ta bërë gjysmë të detyrueshme, por ata sqarojnë se nëse nuk vaksinohesh, atëherë duhet të zbatosh rregulla të tjera sjellje. Nuk po bëhet të detyrueshme vaksina, vaksina nuk janë detyrueshme në asnjë vend botës. Por natyrisht nëse s'bën vaksinën, duhet të kesh disa rregulla të tjera pasaj në mënyrën e sjelljes në publik. Në mënyrën e që duhet të vazhdosh me maskën, që duhet të jesh i kujdesshëm. Çdo njeri mban përgjegjësi, sigurisht që një njeri që nuk vaksinohet nuk mund ta marrë këtë certifikat. Por asnjë shtet i botës nuk e ka vënë kusht praninë e certifikatës. Kjo mund të jetë një lehtësi që unë si mjekë kur shkoj të mos sipas kushteve që kanë vendosur vendet e ndryshme të aplikohet, por deri tani nuk është se ka
kushtet domosdoshëm për vaksinimin, për lëvizjen e lirë të njerëzve, janë bërë disa hipoteza, po deri tani akoma nuk është vërtetuar, ose mirë të nuk është aprovuar në rrugë ligjore, konstitucionale. Por teoria me parapur konspirative është ajo që lidhet me Bill Gates. Qëndrimi i publik i tij për mënyrën se si duhet luftuar koronavirusi e ka bërë atë një shënjestër të teorive të konspiracionit online. Gates është sulmuar edhe nga mjek të ndryshëm në mediat botërore, se po përdor COVID-19 për të kontrolluar botën me anë të çipave dhe për të shpopulluar globin nëpërmjet krijimit të vaksinave. Të tjera teori konspiracioni thonë se vaksina po promovohet nga një grup miliarderësh që kërkojnë të vënë në zotrim të gjithë botën. Bill Gates, gjatë një fjalimi të tij në vitin 2020, pranon se po përdoren vaksina për të kontrolluar popullatën e botës. Teoritë të tjera lidhen me fertilitetin e njerëzve. Në këtë mënyrë, do të frenohen lindjet në botë. Kjo pasi burimet natyrore po zvoglohen gjithnjë më shumë. Një tjetër teori konspiracioni lidhet me faktin se vaksina mund të çojë në një mutacion të trashëgimison gjenetike, duke ndryshuar ADN-n. Sigurisht që ka pasur teori të shkencëtarëve të caktuar që janë qëndër teori konspirative, por në fakt kanë dalë të vërteta. Dhe duhet bërë dallimi midis teorive që hidhen në publik nga shkencëtarët dhe teorive që hidhen në bazë nga njerëz që nuk kanë lidhje as pak as me shkencën, as me shëndetësinë. Dhe unë këto përkufizoj si teori konspirative. Vaksinat anti-Covid kanë nisur injektimin masiv në popullat. Por betejë e vërtet është efikasiteti dhe mbrojtja që ato ofrojnë. Pfizer-BioNTech është një ndër vaksinat më të përdorur aktualisht dhe ka premtuar prodhimin e 2 miliard dozave deri në fund të vitit 2021. Ata publikuan të dhënat e një studimi 3 mujor në muajin nëntor 2020 dhe mori miratimin e dy agjensive botërore të barnave, FDA dhe EMA, duke bërë që të nisë prodhimin me njerë. Si pas të dhënave të studimit të publikuar nga kompania amerikane Pfizer dhe jo gjermane BioNTech, vaksina ofron mbrojtje mbi 95%. Ajo është testuar në 43.500 njerëz nga 6 shtetet botës, nga të cilët 35% e tyre janë obez. Po ashtu, kjo vaksinë e shtrin moshën e mbulimit deri në 75 vjeç. Deri më tani, Pfizer konsiderohet si ndër më të suksesshmet. Por si funksionon kjo vaksinë? Pfizer-BioNTech nuk është bërë me virusin aktual, por me një kod gjenetik për pjesën e sipërme të proteinës, me të cilën është veshur sipërfaqja e koronavirusit të ri. Duke injektuar këtë vaksinë që përmban kodin e quajtur mRNA, që lizat në trup prodhojnë proteina të padëmshme, vetëm aq sa i duhet sistemit imunitar që të reagojë, duke përgatitur atë për një përballje reale me një virus të vërtet. I vetmi kushtëzim i Pfizer është se duhet të ruhet në -70°C. Vaksina e BioNTech dhe Pfizer, si dhe ajo që është duke u prodhuar nga firma amerikane Moderna, kanë marrë kryesimin në garën për prodhimin e një vaksine efikase kundër COVID-19. Moderna konsiderohet deri më tani vaksina më e sigurt dhe më efikase si në luftimin e infektimit me COVID-19, ashtu edhe në fashën e popullsisë që mbulon edhe rastet e rënda. Ndërsa AstraZeneca, e cila është përballur edhe me refuzime nga disa vende, pret që të marrë miratimin nga FDA së shpejti. Ekspertët shpjegojnë se ndër të treja, ajo që ka profilin më të lartë, që garanton më shumë efikasitet dhe siguri, është Moderna, e ndjekur me një diferencë të lehtë nga Pfizer. AstraZeneca është shumë mbrapa, e treta me shumë distancë. Në këto kushte, Pfizer duket se do të jetë kandidati më i fortë, pasi ai po jep doza më të shumta dhe do të ketë kështu mundësi që të mbulojë më shumë në një periudhë më afatshkurtër. Por si funksionojnë secila prej tyre? Pfizer dhe Moderna kanë përdorur metodën dy fish të verbër, janë trajtuar me placebo, kanë një fazë të gjerë studimi, ku përfshin edhe popullat me sëmundje bashkëshoqëruese, por dhe persona mbi moshën 80 vjeç. AstraZeneca nuk është trajtuar me placebo, por me vaksinë meningokoku. Ka përdorur si grup studimi të rinj pas sëmundje dhe në peshë ideale, dhe shkon deri tek mosha 65 vjeç, duke i bërë rezultatet e saj fiktive. Efektiviteti është 94.7% i Pfizerit, 94.3% i Modernës dhe tek 70% i AstraZeneca. AstraZeneca fatkeqësisht ka përdorur kryesisht të rinj në peshë normale pas sëmundje shoqëruese. Pfizer dhe Moderna kanë qenë më të kujdesshme, kanë një popullat më të gjerë
Pfizer shkon deri tek 75 vjeç që mbulon mirë këtë. Moderna ndoshta arrin deri tek 80. Pfizer në mënyrë të veçantë ka 35% të kampionit e ka obez. Duke pas të mosha më të mëdha, duhet marrin parasysh që sistemi imunitar nuk është aq i fortë ka ta, nuk i përgjigjet aq mirë vaksinës. Kjo është hidhja që bën AstraZeneca. Nga ana e sigurisë, që është element tjetër kyç. Qoftë Pfizer, qoftë Moderna raportojnë probleme të vogla si të zakonshme, si pak temperaturë, pak dhimbje, ndoshta pak diarre me radhë, dhe problemet e mëdha janë nuk ka probleme të mëdha ekstra. Edhe Moderna i ka besuar funksionit të mRNA 1273, që është në thelbi i njëjtë me atë të vaksinës Pfizer-BioNTech. Virusi SARS-CoV-2 është i mbushur me proteina që i përdor për të deportuar në qelizat njerëzore. Këto të ashtu quajtura proteine spike janë shenjestra e vaksinave aktuale. Molekula e RNA-s është aq e brisht sa nuk mund të injektohet direkt, pasi do të shkatërrohej nga enzimat tona. Në fakt, një temperaturë prej -20°C është e mjaftueshme për 6 muaj, dhe sikur të mos mjaftonte, shishet mund të mbahen pa problem në 2-8 gradë për një muaj. Kjo e bën logjistikën e përgatitjes së Modernas shumë më të lehtë se e para. Vaksina anti-Covid, e prodhuar nga Universiteti i Oxfordit dhe kompania AstraZeneca, mori në fillim të janarit aprovimin e shpërndarjes masive në Britaninë e Madhe. Por si funksionon kjo vaksinë? Ndryshe nga Pfizer dhe Moderna, AstraZeneca përdor një version të padëmshëm dhe të dobësuar të një virusi të zakonshëm që shkakton një ftoje tek shimpanzët. Shkencëtarët kanë transferuar tek vaksina uzimet gjenetike për proteinën me thumba, që vesh nga jashtë koronavirusin dhe që i duhet për të pushtuar qelizat. AstraZeneca nuk ka nevojë për kushte specifike si Pfizer për të ruajtur. Tregu i vaksinave sot është i madh dhe Shqipëria duhet të hapë horizontin dhe të shikojë mundësitë më të mira, duke parë kushtet e veta infrastrukturore dhe ekonomike, me qëllim që të japë akses sa më të shpejt popullatës të vaksinat dhe në këtë mënyrë të fillojmë të planifikojmë kthimin drejt normalitetit. Në këtë dokumentar, zbërthyem dilemat që shoqërojnë vaksinimin për COVID-19. Që të arrijet imuniteti i tufës, duhet që kjo vaksinë të kryhet tek rreth 70% e popullsisë. Vetëm në këtë mënyrë, do të mund të rikthehemi rrjedhës normale të jetës.